dhe me lagështirë të madhe, virusi zhduket. Çfarë do të thotë kjo gjë? Është ka baza reale për ta besuar apo është një hipotezë? Kjo nuk diskutohet, këtë e ne dinim që në fillim, në mënyrë vazhdueshme kemi thënë se çdo virus respirator, temperaturat e larta dhe rritja e lagështisë janë armike ndaj këtyre viruseve respiratorë. Është gjithë familja e tillë. Për sa i përket këtij virusi veçantë, studimi i parë fare doli pikërisht nga studiuesit e Wuhanit, ku thonin që për çdo grad Celsius rritje të temperaturës, virulenca binte me 3.8% dhe për çdo 1% të lagështisë rritur binte me 2.4%. Studim tjetër që është bërë në New York është parashikuar që atje R-ja do të binte me rreth 40% duke marrë parasysh stinën e dimrit me stinën e verës. Ne jemi pak a shumë në të njëjtën lartësi gjeografike me New Yorkun, prandaj po ja marr si shembull këtë. Pra, e dinim këtë gjë, nuk ishte asnjë lloj çudie për këtë. 40% do të thotë që ajo R-ja nga 2.3 të shkojë 1.3 vetëm si rrjedhje temperaturës. Pra, nëse i fusim këtu edhe distancimin një distancim jo social, se distancim social është fjalë e madhe, një distancim të shëndetshëm, pra do të thotë mos qëndrojmë më aq afër njerëzve, aq ngjitur njerëzve, siç kemi pasur qefin të rrini më parë, pra mos puthemi katër herë në faqe kur takohemi dhe automatikisht R-ja bjen poshtë njëshit në mënyrë të thjeshtë. E qartë, që do të thotë doktor, ne aktualisht sot e kemi 24 gradë në Tiranë temperaturën, dhe e lidhë me masat që duen marrë këtë tutje, a është produktive që ne të vazhdojmë të izolojmë për shumë shtun djel, kur ka një kërkes, me qenë se koha është e mirë, natyra na thërret, që për të hapur atë fashën orare të televizjes? Kjo është pyetja e dur. Ju mund të shifni fare mirë që masat, shumë për e këtyre masave, janë, qëndrojnë, janë letër, por të gjithë ne jetojmë Shqipëri, të gjithë ne lëvizim, të gjithë ne shohim, dhe e shohim që nuk mund të justifikohet një R, një presi 0.5, vetëm nga arsyeja masave, sepse ju besoj keni dalë sot dhe kemi parë rrugët e Tiranës si kanë qenë. R-ja 1.05 nuk justifikohet dot nga masat. Justifikohet pikrisht nga kjo që ju përmëndët, temperatura, mos të arrojmë sot ishte ditë me shi, lagështia e lartë e me radhë. Janë gjitha armiket virusit, nuk asë një diskutim. Por kujdes, jo se kjo do zhduket fare në korrik. Pra ndryshe nga gripi, gripi niset me një R0 të ullët, pra 1.3, mjafton temperatura dhe zhduk nga qarkullimi. Kjo nuk zhduket, kjo zbutet shumë, por nuk ka nuk zhduket. E keni një analizë shkencore? Sepse R-ja në nisje është 2.4 deri në 4. Pra, R-ja është e lartë që në origjinë, ndërkohë që gripi e ka 1.3. E ka shumë të letë gripit bi poshtë njëshit. Po, e vërtet. Doktor, do duhet bëja një pyetje edhe për, sepse nesër kemi një lajmë të mirë, do na vinë në shëndoshe mirë, le themi, ekipi parë që shkojnë në Itali, pra 30 mjekët dhe infermierët. Unë pa dhe mundësi në një komunikim me ministren, e cila më konfirmoj se të gjithë janë shumë mirë, askush nuk është një infektuar. Tani pyetja që duke marë të mirë qenë këtë lajmë të mirë, pyetja është, ore, mos kemi diçka ne për shkaket vaksinës, pra ka që rezistencë, sepse rastë në Itali të infektimit të stafit mjekësor kanë qenë me qindra. Tani si ishte mundur që mjekët tanë, infermierët tanë, shkojnë në një zonë shumë të rezikshme të prapjes së virusit dhe janë, le themi, të pa prekshëm nga ky virus. Ka diçka duke pa dyshim pa parëgjukuar, a? Jo, pa tjetër. Ky është një kampion i vogël, pra 30 vjet nuk është një kampion i madh, se Italia që ka 150 fatkeqësisht, 150 fatalitete ndërmjet kolegëve, ka një numër tmerrsisht shumë të madh mjekësh dhe infermierësh, prandaj mos ta bëjmë këtë gabim nga ky pikpamje. 30 është numër relativisht i vogël. Gjithsesi, kanë përdorur dhe masa mbrojtëse të njohura tashmë mirë, kështu që nuk do kishte një çudi të madhe. Por t'ju përgjigjur asaj pyetjes tuaj, pra a jemi neve disi pak më të mbrojtur, ka shumë teori që lëvizin vërdal, po ne në kuadrin e të paditurës gjithmonë kthehemi tek ajo që kemi të ditur, që do të thotë sistemi imunitar. Sistemi imunitar është një sistem i cili po u mbajt në lojë në mënyrë të vazhdueshme, pra të jetë në tension nga një prekje virusesh në mënyrë të vazhdueshme, nga një prekje bakteresh në mënyrë të vazhdueshme.
të ndihmohet nga dieta e shëndetshme, dhe ne e dim që dietën tonë e kemi relativisht mirë në Shqipëri, në krahasim me veriun e Italisë. Të ndihmohet nga prezenca në diell, nga aktiviteti fizik, ky imunitet është totalisht në gjendje ta mundi këtë virus vetë. Pra nuk ka nevojë për asnjë lloj shtese nga ana jonë.